رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله, رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار sot do tjetojmë me një porosit tjetër të pengamerit Alehi Salatu wa Salam, i cilin në porositin neve Allah zërë të ndërshem, dhe shokt e vetë që i patë për rreth ati, dhe aj i kshiloj dhe ju tha dhe i mësaj, mos ju dërzohuni mërzijave. Këtë hadith Allah zërë të ndërshëm në trasmeton Anas bin Malik radja Allahu anhu, thot, Shpesh her e dëgjojshë a pengamirin alai salatu wa salam duke u lut, duke ju drejtu Allahu subhanahu wa ta'ala me këto fjal. Sa Allah zërë të këto fjal në i qesëm në praktit, dhe e lutë mi Allahun subhanahu wa ta'ala, cilët ishin Allah zërë të ndërshëm që e dëgjoj Anas bin Malik, për nga merin a.s. Këtë fjalë ishin Allah zërë që për nga meri alejë salatu wa salam thojke, o Allahu im, o Zoti im, kërkojmë brojtjen të prej kujt, min alhammi, o alhuzni, prej, prej brengave, prej mbërzijës, o alajzi, dhe prej aftësijës pa aftësijës, dhe prej dëmbëllëkut, dhe prej kroparacisë, dorështërngimit të dorës, dhe prej frigës, dhe kërkojnë mbrojtje tënde o Zot, zhytje në borxhe dhe mundimin nga njerëzit. Këto fjalë i bojnë ke pejgamberi alayhi salatu wasalam, ka Allahu subhanahu wa taala, që Allahu ta mbron prej këtyre sajneve o vllazër të ndershëm. Këto fjalë Këtë lutje shumë herë e bojnë për nga meri a.s. Kur t'i bën për nga meri a.s. shumë herën, do të thotë se ka një dëmethanje të madhe, i dretosh kryusit të i dretosh Allahit të dhe e lutë zotin të që Allah të të mbroje. Sa për njerëzive Allah zërë ndërshëm janë sprovu me frikë, sa për njerëzive Allah zërë ndërshëm janë botë dëmbela, sa ne qënë vetën e vetë me falë namazë, sa për njerëzive Allah zërë, ju kam bledh pasuria dhe shtërngon zamrën e vetë dhe dorën e vetë, frike që të shpezon në rrugë të Allahut subhana wa ta'ala, sa për njerëzive Allah zërtë të ndërshëm, janë bae të cilët plotë mërzia dhe dertë dhe halë i kanë blu nuk dele prej shpije së vetë, sa për njerëzive Allah zërtë të ndërshëm, janë gjitë në borgje së mujnë të ndalën, sa për njerëzive janë në beloja dhe në halë nuk mujnë të dalën prej shpijave të tyre. Për nga meri alej salatu wa salam, në mosoj neve Allah zërë të ndërsham, që t'i drejtona Allahut ton, kryuësit ton, nëse nuk i drejtona Allahut subhana wa ta'ala, kujtë t'i drejtona Allah zërë Sa aj është që nëjë largon kretë këto halë dhe kretë këto derte, Allah zërë mos ju frigo varfërisë, se Allahu është pasanik, është pasanik dhe bujar, magacinat e ti kur nuk hargjohën. Mos ju frigo askujt, përveç Allah subhanahu wa ta'ala, se me ti është i fuqishmi, që nuk e mërkotja as gjumi, a nuk e ledzojmë në ajetin kursi, Allah zërë të ndëshëm, bazdo namazi, a nuk thojmë, la ta khudhu sinatun, wala na umë, a nuk thojmë, që Allahu nuk e mërgjum i kotja. kjo është Allahu fuqiplot, këti ti mbështetna dhe ki është që na i largon halët dhe dërtët dhe mërzijat, lazër të ndarëshëm, nuk duhet besimtari ti në nështrohet mërzis, nuk duhet besimtari të dërzohet në halët dhe në dërtët, pëse se Allahu subhana wa Ta'ala na kanë dalua në Kur'an që ti dërzohet në mërzisë, Allah subhana wa ta'ala ndaloi pejgamberin alayhi salatu wa salam që të mbërzitet të lazer të ndershëm. Allahu na tregon në Kur'an kur në, në luftën e Uhudit u sprovun sahabët radhiyallahu anhum me sulmin që u bën mushrikat u dëshpruan u mërzitën, por Allah zbritin e ajet dhe thënë në Kur'an, wa la tahinu, wa la tahzanu, wa antum ul alawna, in kuntum mu'minin. Tha mos e hum një vullnetin, mos e hum një shpresat, mos u mërzitën e asë fizikisht, asë materialisht, pa asë shpirtnisht, ju jeni më të lartë, nëse jeni besimtar të sinqartë, e ndaloj Allah subhanu wa ta'ala që të mbërzitën besim të po ashtu për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam, Allah e zërë të ndarshëm, kur i thirke, shok të vetë, fisin e vetë në islam, që të nështronë Allah subhanu wa ta'ala, që të i besojnë Allahut, a i që i kryoj, ato ja ktheshin shpinën pejgamberit alayhi salatu wasalam ato e mohojshin fen e Allahut u mrzit pejgamberi alayhi salatu wasalam shum por Allah subhanahu wa taala yasbrit in ayat Kur'an wa thot wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr innahum lan yadurru shay'a O Muhammed sallallahu alaihi wasallam mos mbërzitin ato pëse shpejtojmë në mohim, pëse shpejtojmë në kufor, ato pëse nuk i besojnë Allahut subhana wa ta'ala, se ato nuk kanë mundësi, që t'i bajnë dëmë as pak Allahut subhana wa ta'ala. Musë më rëzit. Nuk kanë mundësi kufrë, që të të dëmëton ti edhe pëse nuk i besojnë Allahut subhana wa ta'ala. Nuk kanë mundësi t'i dëmëton, të dëmëton Allah, subhana wa ta'ala. Por ne duhet t'i nështronë Allahut për me në ardhë fitorja Allah zërë të ndërshëm. Le nëse kaqë, për më shrika të Allah zërë të ndërshëm, u talëshin me pengamerin Ali i Salatu a Salam. Kaloj ke pengameri sallallahu aleyhu a ato bëshin hajgare, ato akuzon pengamerin Ali Salatu a Salam që është i marë. Akuzon për nga meri në lejë sëllatë në nderi në ti. Akuzon për nga meri në lejë që është si akuzon për nga merin a.s. që është rëna vats, akuzon për nga merin a.s. me loj, loj, akuzash, Allah subhana wa ta'ala, ja zbritin i ajet, që mos të mërzitët për fjalë që thënë për nga merit a.s. Dhe thot Allah subhanahu wa ta'ala Fela jahzun ka kauluhum Inna na'lemu ma yusirruna wa ma yu'linun Tha mos të të mërzitin ti fjalt e tyre o Muhammed sallallahu aleyhi wa sallam. Inna na alam, ne edim ato që ka fshehin dhe që ka qesën jashta, që ka qesën haptas, a që ka flasën e vlasë të ndërshëm, jo besimtartë, për muslimant, është shumë pak ndaj asaj që e kanë mbrenda në shpirt. Ledzëshem një lajmë para dysa ditve, të regojnë se 300 e diçka të apo 500 e diçka famra gjatë gjatë këtyre viteve në Afganistan janë munduar nga burrat. Janë munduar nga burrat. Ju kanë bë pa drejtësi gjatë disa viteve. Kurse në Evropë dhe në Amerikë për çdo ditë me qendra migra rrehen prej burrave pianica. Pastaj ato të të kallëzojnë të na mësojnë dinin dhe fen. Për çdo ditë në Evropë dhe Amerikë dhe në shtetet e kufrit, dhunohen vajzat prej prindve nga ona e prindve. Lazar, së në mësojnë ato neve të drejtat, kur ne të drejtat i kina në Kur'an dhe në sunnet, ato vesh mujnë me artë të ullën diguj, këtu në gjamia tona dhe të jamësojmë fejen, dhe të jamësojmë të drejtat, dhe t'i imësojmë si të silën me gratë e tyre, t'i imësojmë si të silën me fmitë e tyre, Ti mësojmë si të sjellën me kushit e tyre. Ti mësojmë se si duhet të jetojnë në këtë një, në këtë jetë, për shkak se Allah na thot në Kur'an, "Balhum adal", ata janë mabet bet se kafshat, se nuk dinë të jetojnë se lumturia është në Islam. Ndërshëm, përse Allah zërtë ndarshëm, për Allah subhanahu wa taala andaloi pejgamberin alayhi salatu wa të mbarzitet përse e ndaloj, dhe i tha mos u mërzit o Muhammed Sallallahu s.a.s. Në sens në din, është e ndaluar që njeri të piklohat dhe të mërzitet, përse se mërzia vlovi em nuk të asjel lumëturi, mërzia vlovi em nuk të akëthen atë që të kahumë, Mërzia jote nuk të këthën të vdekurin prej varezave. Mërzia jote nuk të këthën parën e humbur. Mërzia jo të këngel në fakultet, se mërzitës dhe piklohësh nuk të qëtë profesorin në vitin e dit. Do të thotë për këtë arsia, Allah subhanu wa ta'ala në kandalu që të mërzitimi dhe të piklohemi, se nuk të sjell dobi për vetëse të sjell fatkeci, mërzia të bën jetën e lumë tër të idhët, mërzia të bën të rëndafilit të duket kache, mërzia të bën ushqimin e ëmbël të duket e idhët për këtë na ka ndalu Allahu subhanahu wa taala që ne të mërzitmi Allah zër të ndarshëm për se të mërzitës o vllav jam a nuk ke ti dy vesh që dëgjon a nuk ke dy sy që shikon a nuk ke një gjuhë që komunikon me njerëzit dhe të kuptojnë a nuk ke gjymtyra që heca dhe je i lumtur me ta a nuk ke zambër që me to pushon a nuk ke një Allah që ata adhuran, ke një fejmë më të mirë, ke islamin, përse të mërzitësh, ke shpi ku të banajsh, ke goj që ushqim të hash me ta, ke pet ka që veshësh me ta dhe prejftoftit më rohësh, ke një gru që të ajo në shpi pushon, a të herë, febi eji ala i rabbi ku tu ke dhiban, atër pra, cilët të mirat e Allahut subhanahu wa taala apo i mohon. Gjithë këto të mirat na i ka dhënë Allahu subhanahu wa taala dhe pastaj prapë më mërzit, nuk do t'i nështrohet besimtari bërzis, do t'i nështrohet Allahu subhanu e Ta'ala, të adhuron Allahun subhana wa taala dhe wa ta lut Allahun subhana wa taala që Allahu të na largon brengat tona, mrzia tona, frikën tonë për zamrat tona, të na largon Allahun subhana wa taala për dëmbëllokut dhe pa aftësisë o Lazar të ndershëm, lutsom Allahun subhana wa taala që Allahu të na mbush zamrat tona plot lumturi dhe knaci dhe lut Allahun subhana wa taala që Allahu gjithë muslimanëve hallë dhe dërtet inshallah t'ia largon إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد lazër të ndarshëm, ne duhet pa tjetër të i thëmë mërzijave lamë të mirë, duhet pa tjetër Allah së të ndarshëm, ti për cjellim nërë e për gjithmonë, për shkak se ne kena një iman një besim që i besojmë Allah subhana wa ta'ala. Kjo është lumëturia më ma e madhe që ne kam supe nga meri alai salatu wa salam. Duhet ne të jena të knachur me atë që ne ka caktu Allah subhana wa ta'ala, pa marë për asis kënë sprova, apo kënë rahati Allah e zërë Ne Allah e zërë nuk duhet të mërzitna për shkak se kena një iman, kena një besim që i besim Allah subhanahu wa taala, jemi besimtar, jemi musliman, para mendot dikush tjetër, o ndoshta kush i thot dikon të afër, i kemi hala në kufër si besojnë Allah subhanahu wa taala. Ti je në iman. Shpresa jote të, të ishë në gjënjetin Allahut, dikush gjëhnemi e pratë, për këtë s'ka nevoj të mërzitësh për sendet e dunjajës, për shkak se sendet e dunjajës nuk kanë vlerë në këtë dunja, se për nga meri sallallale o sërën në kam një hadith, kish peshu dunjaja, për këtë s'ka nevoj të mërzitemi, të kish peshu dunjaja, sa fleta e mitzkojës, sa fleta e mitzkojës të kish peshu, Allahu subhanë vë Ta'ala nuk do t'ja mundsoj këtë qafirit një pikuj të apije. Por këtë kjo dunja, këtë kjo teknologi, këtë kjo pasuri, ta Allahu nuk peshon sa fleta e mitzkojës. Për këtë lezët të ndërshëm, s'ka nevoj që ka të mërzitmi, se Allah dherën e taubës të pendimit e ka kalon qelë. A ditë kur i këthesh Allah, Allahu a ditë të pranon. A ditë kur kësh falje, Allahu të falë. Nuk ka nevoj vlavë jam të mërzitës, ndoshta nuk keni baneja si tjertë, ndoshta nuk keni palatë si gjithë tjertë. Mos u mërzit pëse s'ke pasuri. Mos u mërzit pëse je i varfur, se dikush ndoshta së prej shpijes vetë prej borgjit. Mos u mërzit vlavë jam për shkak se nuk kin një kerë të mirë apo një xhep kur ti shoh tjerë që kanë para mendoje sa ad njëni kushia jot nuk ka kam hitsen hecën, son vozit ti ke kam bre me hec mos u se dikush ka shtëpi e ti nuk e, Se ndoshta ti je rahat e dikush s'ka hiç flen në çadër. Mos u mbërzit vllavi jam për shkak se të ka vdekë e i jot, se ndoshta dikujt me një hall dhe një situat i ka shku tër familja. Nuk ka nevoj të mërzitësh o vla vjem, për shkak se thamë dunjoja, nuk është as një sen. Mërzijat në dunjo duhet t'i largojmë dhe nuk duhet t'i dërzona. Mërzijat o lesë të ndërshëm, jemi në të kurdhina në gjennetin Allahut. Allah thëtë në Kur'an, Elhamdulillah, ledhi edhebe anna al-hazan. Lazar, kurdhina në gjennetin Allahut. Kur të dalën në gjennetlit në gjennetë, Gjahënëm lit në gjahënëm, kur ta shqifë në ne, Allah Subhanehu e Ta'ala, Allah është i knaqër me na, Allah është i knaqër me na, kur ti në gjennët, dija sa Allah nuk është i dhrutë me ti, nuk është i dhrutë me ti, nuk është i dhrutë, Atërë që ka thënë besimtar, Allah thëtë, falemëndrimi ta konë Allahut, i cilin në largoj mërzijat, halin, dertin, je i rahatëshëm, lazër të ndërshëm, gjithë këto sandët të dunjojnës, këto jënë me hikmet që i ka kryu Allah subhanahu wa ta'ala, përket Allah subhanahu wa ta'ala thotë në, në surat të shah, Allah s.p. të dhëtë inë në malë usri, jusra, pas shdo vështërsimit, vjen letësimi, për me një hadith, me një trasmetim, që në mëson për nga meri sallallahu a.s. thotë, thotë për nga meri sallallahu a.s. kën të kapje mërzia, kën ta kapje në brengat, kën ta kapje dikën smuja, kën ta kapje dikën vështërsia, në thot thotë e kënjëri, zoti jem është Allahu, nuk ka shok tjetër, Allahu është zoti jem, nuk ka shok tjetër për vetë se Allah subhanu wa ta'ala ka me lja lecu halin, lusë Allah subhanu wa ta'ala që Allah të në lecon halët tona, lusë Allah subhanu wa ta'ala që Allah të në largon mërzija tona, lusë Allah subhanu wa ta'ala që Allah të në largon brega tona, lusë Allah subhanu wa ta'ala që Allah të në pasuron, lusë Allah subhanu wa ta'ala që Allah u borgjët në largon, lusë Allah subhanu wa ta'ala që Allah me sendet të vështira mës të në sëpravon, lusë Allah wa ta'ala kudë që janë musliman vë Allahu të jundiman, me fitore sa ma shpejt të gëzon, lusë Allah subhanu që Allah kam bat tja forcan të plagosmit Allahu halët dhe varat tja shëran atyre të cilët kanë drujet Allah i shëllat shëhida i pranan atët të cilët janë në, në dysheket e spitalive Allah inshallah shëllat sa më shpejt i shëran wa akimu salat